Shikues nderuar të televizionit Bojnë, ju përshëndesim këtë unë nga sheshi në Tuz për t'ju lajmëruar për një aktivitet të radhës i cili do bëhet pikrisht këtu së shpejti. Na gëzon fakti që manifestimet të shumta nuk kanë të ndalur në komunën e Tuzit, ku kemi parë, kemi përcjedhur, kemi qenë pjesë e tyre, të cilat janë duke organizuar të shumta si aktivitete për fëmijë, panajire librash, ato për bujqësitë, ndërsa kësaj radhe dua t'ju njoftoj për pazarin e dimrit në Malsi, i cili do bëhet nga 21 dhjetori 2020 deri me 8 janar të vitit 2021, me manifestime të shumta aktivitete të shumta të pandalura të cilat do të jenë. Shpresoj që kjo situatë do të na lejojë që të bashkohemi të gjithë së bashku, jo vetëm nga vendi, por edhe ata të cilët do vinë nga jashtë për të treguar një kulturë tonë, për të përcjellur tek ata kulturën shqiptare, ushqimin, muzikën dhe aktivitetet të shumta të cilat janë paraprak, për të cilat do mësojmë më shumë detaje, ku në këtë moment do drejtohemi tek sekretariati për veçqeverisje lokale, ku janë të angazhuar për këtë aktivitet, për të biseduar me drejtuesin e saj, Marina Ujkaj, për të mësuar se si do vijoj ai. Të them në bazë planit dhe programit të cilit kemi sjellur domethënë për vitin 2020, ky ishte aktiviteti apo manifestimi i fundit për vitin 2020, i titulluar si Pazari i Dimrit në Malsi. Si shtatë tjela ju vetë, organizohet për herë të parë në Malsi, dhe afati ose koha e mbajtjes është nga 21 dhjetor deri me 8 janar. Si erdhme tek ideja që të organizojmë këtë pazarin e dimrit në Malsi, të gjithë jemi të vedishëm se komunës Tuzit i kanë munguar aktivitetet. Do me tha, si aktivitetet kulturore, apo dhe do një aktivitet tjetër i cilin ndikon në zhvillimin e kulturës, në trashëgimisë tonë, të gjitha këto i kemi pas, të them kështu, pak të lënë në vazdoret. Dhe ne si komunë zhvillume disa aktivitete gjatë gjithë vitit, sa rritën, të them kështu, t'i zhvillojmë se të gjithë e dim se këto, të them, i rrethanat nuk ishin le tepër te për lavdat, të them kështu që të mund të organizohet diçka e lehtë. Por aktiviteti i fundit i vitit, domethënë, është pazari, dhe ne si komunë jemi duke punuar në atë organizim. Do me tha, kemi shpallur një ftesë publike, në bas të cilës dëshirojmë të shohim edhe të them reagimin në qytetarëve tonë, sepse direkt ata janë pjesëmarrës në pazarin tonë. Pse shkume me këtë ftesë publike, dëshirojmë të shohim se sa janë të gatshëm afaristët tonë, hotelierët, gastronomet, artizanatët, sa janë të gatshëm të marrin pjesë në këtë panajir, ose të them kështu pazar, sepse vetë fakti se kam zgjatur një kohë të gjatë, në qoftë se sigurisht në lejon kushtet, dëshirojmë që ky projekt të jetë sa ma kualitativ. Le kualitative në atë drejtim që të ofrojmë ata që ka komunë e Tuzit. Të gjithë e dim se komunë e Tuzit është jashtë zakonisht e pasën në atë drejtim. Restoranet tona janë të njoftëna për te i kufinve, kafe tona po ashtu, gastronomet tonë, hoteliere, të gjithë, dhe me thanë, janë po ashtu le artizanatet tona janë shumë të njoftëna, ju të gjithë i kanë prezent, dhe me thanë, të ashtë dy herë pahen panajiret, le marrin pjesë, po ashtu kemi marrë pjesë dhe në panajirin që ishte në Delta City, ku të them të gjithi kanë mirë pritur prolluesit tanë. Le ku ma mirë se të zhvillohet, dhe me tha një tradit, se këtu në komunën tonë, mos të kemë nevoj që ti paraqesim ato në një komunë tjetër. Si do të ecin komplet projekti, do me tha, ne bashkëpunojmë në këtë drejtim me organizatën turistike, le aty në basit të përfundojnë kjo ftesa publike, e cilja është hapur nga data 3 deri me datën 18, le sigurisht se në qoftë se do të shohim se është nevojshme, do të vazhdojmë, do të hapen ftesën publike, do të bajmë të them kështu edhe ma gjatë. Në basë përfundimit,
do të formohet një komision I cili do të I vlerësoj, do më tha, të gjitha këto paraqitje të qytetarëve tonë që do të jenë në këtë ftesë publike. Ekziston një formular në bazë të cilit do më tha mund të paraqitet nevojat e tyre apo të paraqiten të thëmë edhe ato veprimtaritë e tyre të cilat ata I kryejnë në bazë saj të dimë ne si të organizohemi. Ku mund të paraqiten, do me tha, të gjithë interesurit mund të paraqiten në komunën e Tuzit, në arkivën tonë, për mes email adresës të sekretariatit për veqeverisje lokale të komunës Tuzit, po ashtu mund të paraqiten edhe në organizatën turistike. Sigurisht se saj përket paraqitjes, ajo nuk do të paraqes problem, se të gjithë të cilë të janë të interesuar, mjafton të vinë në komunë, mjafton të banje telefon, dhe ne dhe të jemë në dispozicion të tyne që të shohim se qka është interesimi të tyne, qka janë mundësit të tyne, sepse sigurisht se aja është një kohë e zgjatë, dhe me tha që kam mbajtë kë pazarë, dhe nuk e di a janë të gjithë të gatshëm që të jenë të gjithë kohë sa të. Ne I kemi siguruar la ato shtepizat që janë të them kështon si simbolika e këti pazarit dimrit, ashtu që unë të them pres që ky projekt të jetë një ndërë projektet me të sukseshme, le që normal të ke trashëgimin e tina, le të vazhdojmë që këtat, si që keni vure, le ju vetë, gjdo sen që kemi ba, titulli është për herë të parë, organizohet në komunën e Tuzit. Ashtu që edhe këta është diçka që organizohet për herë të parë në komunën Tuzit, lejohen gabimet, lejohen lëshimet, dhe sigurisht që këto, për ata jemi këtu që ti them ti shmangim herën tjetër. Përveç pra ti faktit që ju edhe përmendët se është herë e parë që organizohet diçka e tillë, në malësi ju si sekretariat që jeni të angazhuar të merreni me këtë aktivitet, sa vështirë është që të fillohet nga e para apo t'rregojnë nga dishmëria ata afaristet apo ato personat të cilët ju jeni të gatshëm që të bashkëpunoni, si mendoni se do vijojë diçka pasi që thatë edhe ju janë pothuaj se pra 18 ditë, do ketë organizime gjatë ditës, gjatë mbrëmjes, si do organizohet për shkak edhe të pandemisë të cilën e kemi si vjetës që po vështirë sa në punë. Po, sigurisht se e gjitha mvaret nga pandemia. Ne në duhet të punojmë në atë drejtim si kur do të mbahet panajiri, sepse nuk mund të punojmë 2 ditë për para. Për një organizim kaq të them kështu, kaq të shtir ose kaq të kompleksuar. Sepse, do më tha, ju e dini se në bazë të paraqitjes që do të jetë, ne do të bëjmë një selektim se kush të them kështu ka shprehur interesim për çka. Sa kujna I nevojitë në ditë, sa kush dëshiron që të ekspozoj fotografi, sa do me thënë artizanatet tona janë të jashtëzakonisht interesurat të marrin pjesë. Por e di me lata se kjo do të jetë atëre hera tretë që ato do të paraqiten në komunën tonë. Dhe sigurisht atë ne vim në një pozitë që duhet të favorizoj me lata që kur nuk kanë marrë pjesë, do me thënë të gjitha këto. Por saj përket të organizimit të ditës, e gjitha kjo do me tha do të ketë një agend, do të formohet një agend, të cilën do me tha komplet do të jetë e paraqitur edhe qytetarve, edhe pjesëmarrësve, që të dinë se nga se cila ditë çka mund të prisin. Sigurisht që do të ketë edhe aktivitete edhe për fëmijët, edhe për të rriturit, edhe do me tha ndonjë mbrëmje, kështu, po unë tash nuk po duhet ti zbuloj të gjitha, sepse atëra nuk di sa do të bëhet të laqë interesant kur t'i zbuloj të gjitha qka do të ndolli, por komisioni I cili do të formohet, kam I përcaktuar do me tha komplet aktivitetet, ashtu që gjdo dit të jetë të them e përmbushun nga do një aktivitet mos të mungojnë, mos të jetë si më ta kështu e zbrazë të dita. Ne I prapë të them, shpresojmë që ky projekt ka mu realizua, dhe në qoftë se jo, sigurisht se puna jonë nuk ka me humë se ato do t'jen do pregaditje tona le për vitin e arshim, do të shohim atër nëse si u realizo dhe sigurisht se atër do t'jet ma let. Kjo pyetja juaj që tha të është shtirë, dhe me thanë të organizohet, nuk di si të them, shtirë, nuk mund të them se është shtirë, sfida ka, sfida me mala është pandemia.
sepse të gjithë janë të gatshëm të bashkëpunojnë, edhe hotelierët, edhe gastronomët, të gjithë kanë dëshirë që të tregojnë punën e tyre. Dhe të gjithë ne çdo ditë ku shkojmë me pikë kafe në një lokal. Dhe ndoshta jemi ka ardhur momenti të thëmë të kalojmë në qendër të Tuzit në Shesh, që në atë kohën e Krishtlindjeve, kohën e festave të fund vitit, të kalojmë aty ku ka me kene dhe komplet parku i dekoruam, si që keni pale vitin e kaluam, një ambient festiv të përcjellim vitin që të me tha po kalon dhe të presim vitin e arshim. Mendoj që do të jetë një manifestim ose një organizim jashtëzakonisht i mirë dhe kualitativ. Do të ketë dekorime, presim muzikë që ndoshta ne ka munguar për një kohë të gjatë të kthehemi paksa në normalitet, apo do bëhet promovimi pse jo edhe jashtë Treve së komunës, po, që shihet se dim dhe bëjmë edhe organizime dhe një këtë. Po, sigurisht se do të ketë le, do me tha, muzikë, si të atju, le, do me tha, i komplet projekti, i komplet panajiri do të promovohet le në shtetet tjera, sepse në qoftë se kufit janë të hapur, ne jemi të vedishim se këtu, do me tha, turistat kalojnë, le këtë do të jetë një arsye që t'i ndalim. E nuk mund t'i ndalim në qoftë se ne nuk shkojmë pak e ja u tregojmë se edhe ne po organizojmë diçka që keni organizuar edhe ju vitet e tjera, le hajdini ta shifni se edhe na dim, edhe na mundemi, edhe ne kemi kushte, do me tha, unë besoj që promovimi i këtij projektit është jashtëzakonisht me rëndësi, duke nisur nga televizioni, nga rrjetet sociale, dhe nga televizionet tjera, do me tha, në shtetet fqinje.